Fshati Gruemir në malësi të madhe, ashtu si shumë fshatra të tjerë në Shqipëri, ka njohur një shpopullim masiv. Të rinj kanë emigruar për një jetë më të mirë, në fshat që gjithnjë më pak të rinj, ndërsa rrugët popullohen nga mosha e tretë. Dhe më tani kanë emigruar rreth 70% e të rinjve, tregojnë të moshuarit. Vallaj shumë, për në fshatin toni hena 70%. Kur më ka ik djali, atëna për mua, tanë kanë ik. Për një jetë më të mirë. Bukën e gojës ku dëshë këtë shkallë, edhe ata që janë që trajnë e ikon për ditë. Sa dush, kanik, sa dush, ashtë të boshë atisë për venë krejtë, janë totalisht plesje plaka ka. Tris, ka me dë njën shatë, 6 milion, fort kanik, kanik, pjesa dhe mungë se kanik, ja ke shkolla këtu, mund të kjetë pas 200 zansë. Sot, duke të buar nga parë dhe të njësme nuk e di janë 70. Banorët rëndisin një sër arsyesh për ikjen e të rinjve, por ajo që zë vendin e parë është papunësia. Nuk ka jetë, nuk ka punë, nuk ka punësim. Ata menojnë për matë mirë, për ma mirë menojnë, shkojnë e punojnë atje, parët i derdhin këto. Ska mundësi, mundësia jetes të, s'ka tarna. Për shkanë tarna i këna që me bërshmëre, shkanë tarna. Punë shkanë djeta, punë gjelë, djeta. Edhe puna që është nuk paguhet. S'ka, nuk ka vlerë, shef. Pa, tjetër problemi kësë është çështje sociale, kushtet ekonomike, pa punësia, edhe për një jetë më të mirë kanë shku, pse jo edhe për mu shkollu, se vetë arsimi këtu ka ra dhe as nuk paguhet, kur nuk paguhet krahi punës, dhe i detyrum. Inshallah shpresa, se do të thejë një ditë, se pari një në katarënë. Fshati Gruemir në malësi të madhe është ndër më të prekurit nga shpopullimi, shkak për largimin e të rinjve është papunësia, si dhe mungesa mbështetjes ndaj buqësisë ndër vite, duke bërë që banorët të përballen me njësër sfidash.